e vërteta e buxhetit që ju po flisni ishte tek ulërima e asaj zonjës në një emision mëngjesi ku fliste për 8.000 lek pension dhe që ju e di thoni me ato 8.000 lek do të bëj ilaçe, paguaj qira, ujë, drita dhe të hajë e të ushqehet. Ndërkohë këta derrat e majmur këtu pas shkryen në 80.000 euro në muaj dhe nuk ju dalin. Kjo është realiteti dhe kjo është buxheti faktik i vitit 2023 që ju sot po citëroni dhe po bilbilosni. E keni bërë motot propagandës që çdo vit thoni buxheti më i madh në histori. Ku është praktikisht? Ku është në realitet? Ku është buxheti? Ku janë rrogat? Ku janë pensionet? Se e tha zotria ministër, po tha, objektivi kryesor i këtij buxheti që 2023 ishin shtresat në nevojë. Po mirë, na thoni çik, si ka mundësi që 1/3 e shqiptare janë në nënkërcënimin e varfërisë? Si ka mundësi që një pjesë e mirë e shqiptarëve janë në nënkërcënimin e euris, një shkallë më lartë se sa varfëria? Si ka mundësi që Eurostat dhe jo vetëm opozita thotë që 46% e shqiptarëve janë të varfër? Ku shkoi ky buxhet? Ky mega buxhet që na thonë ju na prallisni këtu? Sipas UNICEF-it, dhe jo vetëm sipas opozitës, 47% e fëmijëve shqiptar janë të keq ushqyer. Ku shkoi ky buxhet? Kur nuk shkon as tek varfrit, as tek fëmijët. O zoti ministër, se the që shtresat nevojë, këto pra janë shtresat nevojë. Ku shkon ky buxhet? 31% e asaj që prodhon ekonomia shqiptare shkon tek shqiptarët për ushqim. Kjo shifër është identike, motamo me vendet e botës tretë. Ndërkohë, ajo Europa që ju na përmendni, që ju po na afroni Europën këtu etj., e ka 6.6%. 6.6% e asaj që prodhon ekonomia e vendeve europiane shkon për qytetarët e atij vendi për ushqim. Kaq është. Si ka mundësi, më thoni, kur flisni ju për buxhete gigante, vit pas viti, po t'ju dëgjosh ju në 10 vite gigant, do të na duket sikur këtu ka zbritur në diçka nga hëna, se s'ka mundësi të jetë toksore kjo arritjet e tuaja. Por nga ana tjetër, të ardhurat për frym janë sa 34% e mesatares europiane. Për qytetarët, për popullin po flas. Për këta derrat e djabosur këtu, këta ka Europë dhe Amerikë që jeton si këta dhe që ka të ardhurat të konsumon si këta.